Kolona prej 10 kilometrash që qëndroi në vend për ditët e tëra në rrugën për në Kiev është ripozicionuar në pyje. Sipas analistëve, artilerit janë ngritur në pozicion qitje. Për ditët e tëra kolona mbeti e palëvizur përgjatë rrugës, kilometra dhe kilometra të pushtuara nga automjetet ushtarake ruse, një kolonë që shfaqet si një kërcënim mbi kryeqytetin Ukrainës. Sot fotot e reja satelitore duket se tregojnë që ajo kolone ushtrisë ruse është përndarë kryesisht duke u përhapur në pyjet dhe qytetet pranë Kievit dhe duke formuar grupime të reja në veri perëndim të qytetit. Sipas ekspertëve ushtarak nga Associated Press, ky është një sinjal i keq. Kolona konfirmoi Britania e Madhe po pozicionohet për një sulm që mund të nisë në ditët në vijim. Njësitë e blinduara u pa në qytete pranë aeroportit Antonov në veri të qytetit dhe automjetet të tjera u zhvendosën në pyjet aty pranë në pozicion për të hapur zjarr. Pramjetet e gjurmuara po ripozicionohen me artileri vetëlëvizëse dhe mortaja. Kjo do të thotë se plani rus po vazhdon ngadalë por me siguri. Kharkivi është i rrethuar, Dnipro është në rrethim, po lëvizet drejt perëndimit. Bombardimi i Kievit bëhet gjithnjë e më real, gjithnjë e më i mundshëm. Putini nuk do të ketë mëshirë për këtë qytet. Kolona ruse u grumbullua jashtë qytetit në fillim të javës kaluar, por përparimi i saj duket se ngeci, ku u përhapën lajme për mungesat e ushqimit dhe karburantit. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes së Londrës, forcat toksore ruse vazhdojnë të përparojnë ngadalë për shkak të problemeve të vazhdueshme logjistike dhe rezistencës së ashpër të Ukrainës. Amerikanët flasin për 2 javë për përfundimin e rrethimit dhe mbi 6 javë për të marrë qytetin. Zyrtarët amerikan thanë se trupat ukrainase shënjestruan gjithashtu kolonën me raketa antitank. Dje e burime amerikane konfirmuan rrethimin progresiv të kryeqytetit. Ushtria e Moskës ka përparuar rreth 5 kilometra në 24 orët e fundit dhe disa elementë tani janë 15 kilometra larg qytetit. Kësaj situate i shtohen zërat shumë shqetësuese për armët kimike. Moska akuzon Kievin se i ka ndërtuar ato dhe se ka patur mbështetjen e Perëndimit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat pretendojnë se këto akuza nuk shërbejnë veç se për të përgatitur terrenin për sulmet ruse me këtë lloj armatimi, siç ndodhi në Siri, pikërisht me bekimin e Moskës, shkruan bota.al. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.